Më pëlqen që hape këtë temë, sepse kjo vërteton atë tezë që unë e përsëris prej vitesh, cilën kam pasur kënaqësinë ta bisedoja shpesh me Arber Xhaferin, që në fakt Maqedonët, pavarësisht se pastaj u slavizuan për shkak të kishës, Maqedonët janë një popull i lasht, shumë i lasht, dhe që bie të jenë kushërim me ne, sepse janë pjesë e botës i lirë, pra bota i lirë ka qenë e shpërndarë, fillon të nga kufizimi me botën romake në Sloveni, dhe vinte deri poshtë me botën deri me botën greke, antike, dhe atë që ka bërë Aleksandri i Madhi i Maqedonisë nuk ka nevojë ta komentojmë sepse është historia e botës. Pra kjo duhet na bëjë të kuptojmë që duhet jemi elementët të cilat na përbashkojnë me fqinjin. Tjetër gjë është që pastaj pushtimet slave dhe të kishës ortodokse bën që të slavizoheshin popujt i lirë në Ballkan, përfshi këtu kroatët, përfshi këtu malazezët, përfshi këtu edhe maqedonët, të cilët kanë qenë popuj i lirë, popuj të lasht, popuj me historinë e botës në kurrizin e tyre. Paka shumë maqedonët apo kombi maqedonët, të cilën ne e njohim sot, ishte Titoja, apo në Jugoslavinë e Titos, ishte ai momenti kryesor kur ata filluan të krijojnë elementet e identitetit të tyre kombëtar. Pra cili ishte roli? Unë mendoj që fillon në 1902 me revolucionin e Ilindenit. Revolucioni i Ilindenit është një kryengritje që kanë bërë shqiptarët dhe Maqedonët bashkë për Më shonë me 1893 me 1893, po. Me vëmëron me themelimin e Evropës. Po, 1902, po në fakt 1893 që fillon, e cila 1902-1903 që përkon pastaj edhe me kryengritjet e shqiptarëve në këtë anë të rajonit, pra aty kanë qenë Dibranët, Struganët, pra shqiptarët e Maqedonisë, cilët janë bashkangjitur me ata që ne sot i njohim Maqedon, pra me vendasit, në kryengritjet anti-osmanit për krijimin e shtetit tyre. Tjetër më abet se si pastaj ishin fatet e luftave balkanike dhe si ishte fati luftës parë botërore, dhe se si u imponua që me mbetjet e dy perandorive, pra Austro-Hungarisë dhe perandorisë Osmane, krijoi ajo federatë që pastaj ne e njohim si Mbretëria e Jugosllavisë apo më tej Jugosllavia e Titos, e cila ishte një krijesë artificiale edhe herën e parë, edhe herën e dytë, dhe për gjithë ata që kishin një dëshirë që të realizojë ky i famshëm Ballkani i hapur në formën e një Jugosllavie të re, mund të themi gjë që dështoi herën e parë, dështoi herën e dytë, do të dështonte edhe herën e tretë.